Nga selia e partiz demokratike, këto të hënë Sali Berisha lëshoj akuza shumë të forta ndaj presidentit turk Recep Tayyip Erdoğan. Duhet denoj dhe njëherë me ashpërsin më të madhe, që në të cini të ullët të Edi ndaj shkollave ndaj arsimit privat në Shqipëri. Ky vasal i shpifur i Erdoğan i presidentit të Turqis, i cili e konsideron Shqiprin si një vendë ku mund të urdhroj hapje dhe mbyllje shkolla xhamishe të tjera. Por raporti Berisha Erdogan nuk ka qenë gjithmonë i tillë. Në kohën kur Sali Berisha ishte kryeministër i Shqipërisë, Erdogan ishte një mik i afërt. Ai merrte pjesë në inaugurime vepra të rëndësishme dhe Berisha e vizitonte shpesh Ankaran. Në pridhin e 2012 vjetës, kur Berisha shkoj për vizit në Turqi me statusin e kryeministrit, Pritja dhe fjalët që Erdoğan rezervoi ndaj tij ishin shumë të ngrohta. Marrëdhëniet tona me Shqipërinë janë vëllazërore. Shqipëria është aleati ynë strategjik në Ballkan. Edhe fjalët me të cilat Berisha i kthehej Erdoğanit ishin më shumë se sa miqësore. E theksuat ju, kemi lidhje gjaku, çdo delegacion turk që un takoi pasi merr fund pjesa zyrtare, ushtroi një pyetje, cili nga ju ka gjak shqiptar ndër deje? Për ti këtyre deklaratave, viti 2012 duket se ka qenë momenti vendimtar që ka prishur pak thimë raportet Berisha Erdoğan. Ishte vetë Berisha që zbuloj në 2018 një prapasken që si pas ti kishte shkaktuar prishen e mardhonjeve me Erdoğan. Të viti 2012, unë kam patu një telefonat të gjatë me kryeministë e Turqisë për cilin Unë kam patur respekt dhe dhe përshri rruj respekt. Në këtë telefonati kam bërë të qartë, miqësisht dhe pastaj edhe thotësisht, se Shqipëria është dhe bëhet kur, nuk do një kur në fushë të sigurisë politikë tjetër vetëm atë e pështetëve të bashkuara. Në fjallë të tjera, Shqipëria është dhe bëhet kur shtoj që të në politikë të sigurisë gëbale. Por nëse dheri në vitin 2018 Berisha i kishte dalë kundrë Erdoanit, por vion të ta respektonte, pas vitit 2021 duket se humbi edhe respektin. Më 17 janar të këti viti Erdoan erdi në Shqipëri dhe mbajti një fjalë në parlament. Berisha mungoj në salë dhe të regoj se përse kishtë e humbu respektin dhe presidentit turk. Si pas ti, Erdoan kishtë ndërhyrë në zgjedet e 25 prillit 2021 në favor të e tiramës. Pas këti momenti, Sali Berisha ndërmori edhe disa sulmet të tjera ndaj Erdoğan në lidhe me tentativat e ti për të ndërhyrë në zgjedet e komunitetit musliman shqiptar.